Po më thret njënin në telefon, numëri pa një orë. Shumë po më thret. Edhe në përgjëm shumë pjanali. Edhe i lodhën pak, e pak me probleme shëndetësore, pak i ftoft. Jam bëni do, më mëshëru Allahu. Edhe të dashërit e mi, dikur kur të njëri shpejt, ja qelë telefonin, është shumë normale. Edhe e qela telefonin, pe një të kaj, thash mos kaj bre burë, thash edhe në jam i ligë, e një si kaj me ty. Për janis po kam. Dikur e mas disa qastëve të shkurta, o hujta. Tha jam QKUK, jam spital, grunë kam qunë lindje. Vëllohi jam era social, tha. Duhet tha me operu, tha, që është komplikimet e shtatzanis. Duhet me operu, tha, për me lind fëmiju. Janë disa barna, disa ilace, sa që po kushtuj 100 euro. Pasha zotin me lindje që 24 orë, tha, kusht e ka marrë, tha, në dorë, tha, me marrë, tha, edhe me operu. Po është dine imam, tha, kështë me gjemon, dhe qka një imam. E sa po të vymë, tha, 100 euro. Lasni për dikonin që i merë rrugën 1.000 euro, 100 euro i do këtë pak. Po për dikonin që e ka kejt benzin 100 euro, është shumë. Edhe s'kot të ardhë me tërka, është shumë. Vallohi, nuk pata. Thash po, Allahu ka më shlirën, ka dalë. Ka mërzit. I qova se mes, ja të shokëve, gjematli këtu nashta janë ata. Edhe më thret njani, tha, që ta është ajer të këthi për Prishtinë, tha dhe ti bi. U thash, ja mos u këthe heq, shmerë numërin e telefonit, shkan drejtë spital. Përfunduhet kjo po. Shumë interesant është pjesa e fundit e ngjarjes. Kur tha, po më thretaj, masi e ka kry punën, e ka shliru Allahu, tha hojsh, tha, vëlloj, tha, kërë kom ndërprej, tha, telefonin me ty, tha, pe i gazepi, tha, im ullë, tha, kërë im ullë, tha, një kulet para vetit kisha pas. I kisha ra dikuj, tha, një kulet. Kërë e qeli, tha, 100 euro në të, tha, ishin kë. E thash vetë me vetë, baba ki, tha, edhe ati ka hup kuleta, se në zërë që shem une. Ta është ta, klejna thamë, bëjke vezvese shejtane, qërë me zëtit i ka që u merri. Po të të në nënë thesha, subhanallah, sen i huj, hoxhallarët nga kanë mësu se s'munët më bojë juti. Atër që ka me bon, thanë, moment, dhe ato që e ke dërgu të, thanë, ka thirë në telefon. Tha, mi ka pru, tha, unë tha i ko morë parët prej ati shokët të, tha, që ti ke që, për ati gjematit tënë, tha, në atë moment, tha, ka ardhë, tha, një njëri, tha, dhe ka keni po për e ku është ta një kulet, tha, se janë në zërë për ato pare.